Kronika jon vëzhguese e ditës së sotme është zhvilluar në lagjen 30 vjetori, në pjesën e ish fushës të pyllit pran tregut industrial, si dhe në pjesën pas sigurimeve shoqërore. Më konkretisht, jemi ndalur dhe po trajtojmë me kërkesën e banorëve dhe të drejtuesve të automjeteve, gjendjen skandaloze të rrugëve, por dhe mungesën e ndriçimit në rrugën Shyqëri Lakra, Jotikule dhe Zihni Berati. Pamjet filmike që po ju sillim në këtë kronikë dhe vet komentet e kërkesat e banorëve dhe drejtuesit e automjeteve janë një mesazh I qartë që nuk do shumë koment për bashkinë e Beratit, e cila duhet të reagojë më një herë për këtë rast, për më shumë le të ndjekim promocionin e vet banorëve. Zotri, çfarë problemi ka kjo rrugë këtu, sepse po I shikojmë dhe na kanë njoftuar banorët që është një rrugë me shumë probleme me gropa, me kanale. Po, shumë faleminderit që erdhët. Kjo rrugë nuk dinat ja fillosh. Na gropat, na kanalet, na ndriçimi. Këtu vajti ora 3, se tani në orën 4 erët. Vajti ora 3, mbazite nuk shkel kem njeri me, se s'ka ku t'kaloj, s'ka ku t'vej, po t'vazhdo një pak më tudi ashtë akoma më keq. Pre qa kohë shka kjo gjendje në këtë rrugë? Këtu kaloj vetë me traktor, se edhe makina shos janë bërë makinat, për turp. Pre qa kohë shke keni këtë problem? Ka shumë vite, kjo kur ushtrua erë në ata t'alë pëstari dhe prishnë e çanën e bendë copa dhe ngelik shumë. Pra nuk e rikthyen, nuk e rikthyen në gjendjen e mëparshme sipas kontratës. Asnjë nuk është kthyer në gjendjen që kur u bë. Në gjendjen e mëparshme nuk u kthye asnjëherë. Kaluan ata lan via gropa gropa e çan dhe e braktisën kështu. Po të vazhdoni pak më tutje, është më keq akoma. Po me ndriçimin një problem tjetër I madh, na kanë thënë banorët këtu para prakisë që po e vuajnë shumë këtë problem. Ndriçimin vinë lidhin 2 ditë, një ditë hequr mbas 3 muaj kujtohen prap për ta lidhur. Se çfarë problemi kanë nuk e di. Ka ardhë njeri për ta parë këtë situatë të gjendje që të ndimoj qoftë nga rajoni, qoftë nga bashkia? Jo, askush nuk ardhur. Me sa di unë nuk ardhur askush ta shikoj. E di shikoj këta njerë si jetojnë e qa bëjnë. Falenderit shumë. Falenderit juve dhe shpesoj ta shikojnë dhe da... Të reagojnë. Përshëndetit, zotri. Përshëndetit. Një rrugë me probleme kjo këtu, sa e vuane juve që jeni I përgjithshëm në këtë rrugë? Ne kemi në 10 vjetë që po vuajmë me këtë rrugën. Shumë katastrofesh. Si e shikoni vetë. Është katastrofë gjithë rruga, duhet të bërë. Se po vuajmë. Sidomos tani në sfirën e shirave është një problem më shumë, apo jo? Po, tani me shumë, se tani bjen shira dhe mbushet rrugët, skalon dotë. Po, diska tjetër, veç rrugëve që ka lënë firma që ka punuar më parë këtu, që nuk e ka rikthyer në gjendjen e mëparshme, duket se keni një problem të madh edhe me ndriçimin. Edhe kjo... Edhe me ndriçimin, bravo. S'kemi ndriçim fare, ne ndriçimin e paguajmë, po s'kemi fare. E drejta. Jo vetëm për ju që jeni drejtues automjeti, por duket se edhe për qytetarët ndryshëm që kalojnë në këtë rrugë është problem, apo jo, sidomos për kalimtarët, apo jo? Po, për kalimtarën që eci me kemë, në jo. E ko keni për ndriçim rruga këtu? Po, e javë, më shumë nga javë nuk ka patë ndriçim, për tani nuk ka. Po, e keni ngritur si problem dhe ju shqetson këtë fakt? Po, që është t'i vishë natën e t'i kështë natën për ndriçim. Në ndriçimi nga duhet, në ndriçimi e gjeje mabe. Përveç ndriçimit, shikojmë që dhe rruga është katastrofë. Nuk kam em keqë, di që kosa dhe shpia ime ti, ma kam pru dhe atë rrugëm të porta e bje makinë, onë qoj gura taj majnë ikë. Po e keni ngritur zerin, e keni ngritur zerin dhe keni marrë në një përgjigje nga strukturat përgjegjëse? Kujt I themi neve? Kujt e vete këtë e bashkisë, këtë e bashkisë, ku me votimet na vjen bje një karos gjavora aty e ikë, ka që kësha una. Faleminderit. Në zidhin halë se nuk rjetë me atë gjatë dhe që kemi nëve. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Gjithë ka në lidhje me mungesën e ndriçimit dhe për rrugën, që është këthyre një shqetsim për banorët e këti pelgu këtu në këtë lagje. Më thoi gjithë ka konkretisht. Qa të thimini? Shikoni dhe beni. Populli po vdes në I kemë, dja. Jam berë vetë mujë dënjaja. Ta një vendosni vetë, për neve me ndoni. Ju ka ardhë njeri për që auzidhur këtë problem? Jo, gjithani jo. Gjithani jo. Së në ka ardhë. Presim. Jemi në stinë në dimrit, ka reshje siu, ka baltë, gjithë shka tjetër, po mungesë ndriçimit besoj se shqetësimi me I madhë. Ndriçimi pa tjetër, ndriçimi duhet se zbenë, se kur nuk shikon që atë edhe shkemën, normal. Juve, shikoni vetë, studioni rrugën si eshë,
ne presim gjithmonë na ju. Faleminderit, ne për këtë kemi ardhur këtu si televizion për të ndihmuar banorët, për të sensibilizuar, për të publikuar këtë gjendje katastrofike, jo thjesht për rrugën, por edhe për ndriçimin që ka qenë arsye kryesore pse ne erdhëm këtu. Shumë faleminderit, meritat më të mira them unë. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. Ju banoni tek pjesa ku keni shumë probleme, jo vetëm me rrugën, por edhe me ndriçimin. Më përshkruani pak si e situata dhe pse po e vuani këtë problem që nuk gjen dot zgjidhje nga strukturat përgjegjëse. Ja, rruga është prishur deri ku ushtrua ajo këto të po kur punoi arbitari? Arbitari, po edhe përsëri ashtu e lënë ato. Rruga është shumë e vështirë, ne po bëjmë gati 20 vjet që kemi ardhur. Do ta shtrojmë, do ta bëjmë. Edhe nuk e kanë vazhduar. Edhe këto kanalizimit kemi probleme shumë. Me këto kanalizime jemi me ato gropat e edhe po gjatë këtyre ditëve që po bën një mot shumë i egër, shumë i ftohtë, mund të themi, të gjithë banorët po ngrenë zërin sepse ka disa ditë që ka ikur e ndriçimi, apo jo? Edhe ndriçimi e shumë i vështirë, edhe këto rruga, drejtate rrugës, po na dëpritën. Edhe ato i bagojnë ato taksat që janë ato të drejtave dhe kështu po vazhdo. Ndriçim nuk keni? Ndriçim nuk keni. Po e keni ngritur zerin, pse nuk keni marrë në i reagim nga strukturat përgjegjëse? Keni vajtur ati edhe do regullohet thole dhe po përsëria kështu po vazhdojnë. Ju falenderoj shumë. Falenderoj, qofshit mirë.